vektu nuk dua të trem askën nga ato që na dëgjojnë, sepse masat merren që në hapat paraprak. Të do të thotë, unë për re, si në hallkat e policisë, ashtu dhe të prokurorisë, që në momentin e parë që kanë shmë dhunë apo penalizohet, qoftë kjo dhe verbale, dhunë psikologjike, emocionale, ndalohet. Këta partnerë ndalohen nga organet kompetente. Kjo, si e si, për të thënë që parandalohet për shkallëzimi i dhunës deri në këtë pjesë që ne sot po diskutojmë gjithë madhe. Po jepet një urdhër mbrojtje Jona nga ana tjetër dhe ata jetojnë në një shtëpi, por ndajnë dhomat. Është dhe ky realiteti që kemi parë në Shqipëri. Në fakt e kemi diskutuar këtë dhe unë po shikoja dhe dje një moment që e kam folur diku këtë gjë, është prandaj po them, janë shumë gjëra të pazgjidhura në këtë drejtim. Çka do të thotë këtu duhet të mbështeten vajzat dhe gratë, nëse flasim për fuqizimin. E para duhet të shmanget kjo pjesa e bashkëtesës. Nuk mund të ketë një urdhër mbrojtje që gjykata e shpreh, po themi të qëndrojë 100 metra larg, më e pakta se kemi vetë 300. Por ne e dim shumë mirë që banesat në Shqipëri nuk e kalojnë këtë metër kuadrat, po themi, të banesës, që kështu dashur apo pa dashur, sërish këta... Por ti mendojnë që ne jemi në vlera më të larta krahasuar me një vit më përpara. Okej, edhe si pas studimit të UN-it... Po është më i lartë.